vozitja apo ngasja me biciklet. Është loja e fundit. Është loja e fundit. Kjo loj ka 10 pik. Suki vetëm pa, kjo loj ka 10 pik. Ekipi Prishtines, në qofë se fiton këtë garë, ka mundësi ta barazoj rezultatin, në qofë se jo, atëherë fitoria do t'i takoj ekipit të Mitrovicës. Gjithsesi, kjo loj ka me vindos fatin, kush ka mushtu në ty? Po, pse me mu? Që e ke premtu një sfid? Sfiden e kam premtu në fillim, por ta shojmë deri në fund. Se cila do tjetë e sfid, hapa mos, suki, kërkon pa tjetër që në fund e emisionit të garoj unë me fitusin, ekipin fitus ta shojmë deri në fund se si po ecë kjo garë. Atëherë të paret, i pari do tjetë ekipi i Mitrovicës, kush me sigurisë Meti. Meti për qëndrim, kjo është loja e fundit, në qovë se fiton, atëherë fiton edhe lojen për ekipin e Mitrovicës, kur t'je gati e pret kandonin. Publiku i duhet një mbështetje, Meti. Loja po fillon. 5, 4, 3, 2, 1. Mund të nisët Meti, gjojmë se qëfar specie du të arri djaloshi që njëhet me ekzibicionet e tia me biciklet. Meti në pengesën e parë tani. Është afër kthesës së fundit, 15 sekunda për Metin. E kalon në cakun e rrethit të parë. Gjojmë tani në rrethin e dytë. 22 sekunda, 25 sekunda për Metin. Shumë afër cakut është Meti. E ka kaluar cakun, 33 sekunda për të. Tani ekipi i Prishtines. Ta shojmë Erionën e vret një gore jashtëzakonshme. Eriona në qovë se arrin ta fitoj këtë gore. Do të barazoj rezultatin. Eriona, forca Eriona, ke mundësi të barazoj rezultatin. Që me të shonë në meunë? Më në shme unë shonë. Në shonë, no? Bët gati edhe bicikleta për Erionën. Loja po fillon për 33 sekundë më duket ishte. Erion, 2, gati, starto! Nisët edhe Eriona, të qojmë se qëfar shpejcije do të arria jo, a do të ketë komë të mirë se Meti apo jo. Po ja afrohet pengesës e parë, Eriona. Dhe të qojmë 15 sekunda. E kalon cakun e parë për 20 sekunda. Qojmë në rrethin e dytë. 33 sekunda i ka Meti. Veç duket se ka përfunduar çështja e fituesit këtu, mirë po Eriona e mbyll këtë sfit për 39 sekunda. 6 sekunda më nga dalë se Meti dhe ekipi Mitrovicës që triumfon këtu sonte. Yes! Një garë shumë e bukur. Bravo, Ona, shumë ofër fitore, si që gjithë se si. Ta ke premtu sfidë, se i bërë. Premtimi tash, në të mojtë. Një atmosferë, shumë e bukur. Ekipi Mitrovicës arriti të fitoj, të fitoj këtë varë. Një fitore, shumë ofër ishte barazimit ekipi Prishtines, por me gjithat edhe pse Eriona ishte shumë e shpejt, Meti, një ekspert i bicikletes, arriti të dhuroj fitore ekipit të Mitrovicës.